Përsa i përket edhe samitit të djeshëm, pasi kjo puna e samiteve në Tiran, në Shaka, në Prishtin, po quhet, për Zotin Rama po quhet që është bërë merakli samiteve, apo samitomania, Zotit Rama. Dhe tani... që ka treguar kreative samit, Prishtina. Po është pak problematike për protokollin zyrtar shtetnor të Republikës Kosovës, ta përcjell tempon e samiteve të përjavshme të Zotit Rama. E ndoshta me të drejtë Zoti Maliqi thotë mund të mos jetë vetëm kreative, mund të jetë edhe xheloze për këtë arritje të Tiranës zyrtare, se takon organizimit dhe kreativitetit për këtë samitomanin. E, po, Zoti Maliqi mund ta ketë këndvështimin e vetë dhe me gjithë respekti për këtë punë, unë e mendoj të kundër të asaj. Besoj që xhelozia dhe inati është vërtetuar nga Zoti Rama. Tendenca Zotit Rama për patronalizuar ndaj Kosovës me shumë raste, qoftë për Ballkanit të Hapur, qoftë për atyre batutave, qoftë për deklarimet e tij të pamatura mbi Aleksandr Vučićin, vllahun e tij, dhe mbi deklaratat e tilla si prodhime e draft asociacionit për komunat me shumë serbe në Kosovë, dhe veprimet e tjera apo fillimin mbajtjen e bajrakut për anulimin e mbledhjes së përbashkët. Mirë, ju e quat në racion e përgjithshme, po po jemi tek organizimi i samiteve dhe ardhja e liderëve në Tiranë. Në fakt kjo nuk është një e drejtë e privuar për asnjë prej kryeministrave të rajonit, përfshirë tua dhe zotin Kurti, dhe besoj se secili prej tyre do donte dhe do ta kapitalizonte si sukses dhe kredite, apo jo? Po që ta kuptojmë, zonja Alçani, është edhe një pjesë tjetër asaj që mund quhet e vërteta hidhure, që është kjo dyftyrësia dhe hipokrizia apo standardet e tyfishta që luhen jo vetëm nga Zoti Rama dhe nga Zoti Vučić, pasi na mund duhet është evidente. Nuk besoj që është mitologji ta quajmë dhe ta kuptojmë apo ta deshifrojmë Ballkanin e Hapur si zhgjerimi asoj që quhet botë sërbe, e që në fakt është bota ruse. Pra ndaj edhe është mbyllur si i tillë nga Zoti O'Brien si ide apo si projekt inicues fillimisht, por duhet ta kuptojmë që edhe Zoti Barrelli edhe Bashkimi Evropian si i tillë ka deficit të kuptimit real të ku qëndrojnë problemet dhe kush është fajtori, mos ta quajmë kujdestar, por kush është fajtori real i mos integrimit të regionit paraqitjes e pengesave të ndryshme, qoftë edhe të sigurisë, si puna e Banjskës, edhe sulmeve, qoftë edhe ndërhyrjeve prej Kosove në Bosnje, prej Bosnje në Maltezi dhe gjithandej, që në këtë rast është Serbia. Si pra, gjuhën e politikës së jashtme dhe alatëve tanë e quani deficit dhe jo një mënyrë për t'i kapërcyer këto prajë që duken të vështira, ndërkohë që rruga eurointegruese do duhet ishte kur e fjalë për Kosovën dhe për gjithë Ballkanin. Po